Për diasporën nga Amerika dhe në Europë dhe për çunat e Londrës. Dimri kalon shpejt dhe behari po afron. Për pushime buzë Adriatikut në Shëngjin. Do të afroja sot ton bluefin për ju dhe për fëmijët tunë. Prodhimi i Rozafës që kërkohet në të gjithë botën, që përmban omega 3. Në ditët e nxehta, një krudo të ftohtë. Për të pirë edhe një gotë verë, gjithmonë kalon procesin e abatitorit. Kujdes të dashur klient, çdo gjë krudo nëpërmjet abatitorit. Abatitori është ai që ju jep sigurinë maksimale në ushqimet krudo. Pak piper, vajin e ullirit të virgjër që përdoret në të gjitha restorantet e Rozafës. Do të shtoja wakame. Për shije do të shtoja pak havjar. Nga Meloni, Niku i Rozafës. Ju mirëpresim.